ata në fakt e konsideruan si sjellje jo profesionale, themi kështu, e një gazetari në vendimin e parë. Pastaj është apeluar ky vendim nga kompania ku unë punoj, sepse ne e konsiderojmë që bërja e simbolit të Shqiponjës dykërorare nuk është provokim, thjesht është një simbol i cili është slogan zyrtar i Shqipërisë në kampionatin evropian. Besoj keni parë. Pikërisht. Që në autobus apo në çdo postim që bën Federata Shqiptare e Futbollit ka Shqiponjën me duar. Është Shqiponjës me dy krenare, edhe për ironi të fatit, unë aty e pash 2 metra larg i kisha çetnikët serb që edhe ata e kishin Shqiponjën me dy krena në flamurin e vet. Dhe është me vërtet ironike, e gjithë komuniteti ndërkombëtar, gazetarëve ka raportuar nga gjithë bota, dhe gjithë ata që më kanë kontaktuar kanë qenë të befasuar se si mund të dalohet shprehja e lirisë apo veprimi im në kampionatin evropian për një Shqiponjë. Ishte raportimi dikujt apo ishte le të themi detektim edhe e identifikoi vet UEFA këtë moment? Apo kishte një ankesë, kishte një raportim? Besoj që jeni të njoftuar që mediat serbe janë jashtëzakonisht organizuar ata vrapin propagandën. Pastaj të nesërmën në 8 të mëngjesit, ku që ishte çështja më e rëndësishme në bota e Shqiponjë, Federata Serbe e Futbollit dërgoi ankesë zyrtare në UEFA, duke kërkuar që të konfiskohet akreditimi im për Shqiponjën që ua bëra serbëve. Pastaj duhet theksuar një gjë të rëndësishme, që unë kërkova ndihmëve te presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, Armand Duka, sepse e konsiderova si jo pa drejt vendimin e UEFA-s, duke qenë se vaj është nën president atje dhe mendoj që ka ndikim. Megjithatë, nuk pata ndonjë ndihmë nga ai. Për fatin e keq, nuk pati asnjë reagim as nga institucionet shqiptare, as nga institucionet në Kosovë, sepse duken se nuk ndjehen përfaqësuar nga unë, por e rëndësishme për mua që kam shumë përkraje nga shqiptarët në Gjermani, besoj e shqiptarët në Kosovë edhe në Shqipëri, në Zvicër, kudo që janë, më kanë dërguar shumë mesazhe mbështetëse. Dhe mbrapa shpinës time është edhe komuniteti ndërkombëtar i gazetarëve, sidomos ata anglezë që janë jashtëzakonisht të zëshëm, dhe kjo ka rëndësi për mua. Unë nuk friksohem sepse nuk kam bërë asgjë keq. Po nesër do të jesh në ndeshje. Kërcënimeve me jetë. Nesër do të jesh në ndeshje. Kërcënimeve me jetë që kam marrë nga serbët, janë qindra, qindra mesazhe që kam marrë edhe në telefoni privat, po ashtu edhe në rrjetet sociale, por unë nuk friksohem. Nesër, nëse ka ndeshje në Serbi, do të jem në Beograd atje për të raportuar. Po gjithsesi, nesër është ndeshja midis Shqipërisë dhe Spanjës. Ti do të jesh aty si tifoz? Po, do ta vesh fanelën e dokut për të mbështetur edhe atë, sepse çdo njeri ka. Po, analizojmë pak edhe përjashtimin e dinimin e tij. Ai është rrëmbyer nga emocioni dhe ka kërkuar falje pas asaj. Një gjë çfarë më ka befasuar, dhe mund ta pyesni veten apo edhe ta debatoni aty në studio, që Federata Serbe e Futbollit nuk është ankuar për veprimin e dokut. Dhe këtë e ka marrë si befasi, është ankuar vetëm Federata e Maqedonisë Veriut. Normalisht që janë gëzuar që nuk janë ankuar, por nëse ata nuk ankohen për një sharje të tërë popullit, dhe ankohen për një shqipon time, besoj që është një kaullë që duhet të diskutoni dhe të prisni vetëm pse ka ndodhur. Patjetër, dhe ishim pikërisht duke diskutuar këtë patriotizmin që dikujt i duket i tepruar përkundër futbollit që ne duhet të luajmë zhveshur nga patriotizmi, dikujt i duket momenti ideal, po është një diskutim që ne do ta vazhdojmë në studio. Arlind, shumë faleminderit. Edhe uroj që kjo çështje, kjo padrejtësi ndaj teje të zgjidhet të paktën zyrtarisht me të gjithë fazat procedurale që ti do të ndjekësh. Unë jam duke shqipuar që të angazhoj një avokat të huaj në këtë çështje, sepse konsideroj që jam dëmtuar duke mos u lejuar të raportoj nga kampionati evropian, por ç'është më e keqja, ky veprim që është ndërmarrë nga UEFA kanë nxitur urrejtje edhe te populli serb. Sot e pash në një artikull të një prej medjuve më të fuqishme në Serbi, që kishin hyrë dhe kishin kërkuar biografinë time, duke përmendur në atë artikull edhe emrat e familjes time, të bashkëshortës dhe të fëmijëve. Dhe kjo padyshim që nxit urrejtje, sepse nesër kush e di se çfarë mund të ndodhë.
Lartë qoftë, po. Unë të falenderoj që ti ke qëndruar aty, ke raportuar edhe për ne mbrëmjen e sotme dhe do t'jesh edhe nesër në mënyrë simbolike me fanellën e Dakut për jashtimin apo le themi dënimin e të cilit do ta diskutojmë edhe pas pak në studio. Isha me Arlind Sadikun.